Si çdo kompani në Kosovë që ofron shërbime të lloj-llojshme, u hap edhe një kompani e re. Kompania WW, e cila ofron shërbime që nuk ju ka ofruar asnjë kompani deri më sot. Kompania WW ndahet në tri sektore. Sektorin e shërbimeve shtëpiake, ku ofrojmë këto shërbime. Fshijmë trosha, Vokum ujë, rujmë kafe mos mu derdh, kqyrum filxhana, shtijmë turshi, çelëm konserva, përkunum fëmijë, kallxojna prralla, sjellëm antena, hjekum borë, nxojna mi, ajrosum dhoma, mushum fjalëkryqa, çojmë mëngjes për punë, shëtitum qe, lajna maca, vjellëm strujë e shumë shërbime të tjera. Kompania jonë posedon edhe sektorin e shërbimeve urbane, ku me ekipin e vet të specializuar ofron këto shërbime. Shtyjmë kerre, Ndihmojmë me kput rrugën, presum dren, livdojmë gjen, bajna tima, majna çadra, zojmë parkingje, marrëm rroga, ndihmojmë me ik, kallxojmë shtëpia dhe shumë shërbime të tjera. Ne po ashtu kryjmë shërbime edhe nëpër fshatra si rujna dhi, Mjelëm lop, njellëm pula, thurum gardhe, tremëm sokola, gutum breshka, përlajmë knojsi, shkunum kumba dhe shumë shërbime të cilësisë së lartë. Ejani dhe na vizitoni. Lokalet tona gjenden përballë shtëpisë së re, prapa shtëpisë së vjetër. Kompania WW.